Se nuk i kam unë votat dorë, në gjerë. Merë Lulë Bashën, që e keni në parti dhe me siguri me njëri tjetë një e dini, po është tjetër gjë. Lulli i mjafton, paktën edhe një 4 vjetës tjetër, që tjetë një parti e vogël. Tjetë një parti e vogël, dhe të mund të ndërtoj një loj filozofie, politike, një loj portreti, një loj figure, tjere, tjere. Për shkak se e di shumë mirë. Ti po thua dhe 6 vjetë, pra, dërë 2025, plus 4 tjetë. Nuk e dim që dhe në raportet elektorale, se voltore gjusë ma njës dhe ndërsa, pjesa tjetër, dhe ju praktikisht, po them ju se me që ju e një atje në parti, pjesa tjetër, është e cila, ajo që ose është me Berishën, e cilë s'ka asë një tartë me në këtë jetë. Jo, është në rënjë të fortë elektorale. Për s'ka, nuk mund të ketar, se është një popull idiot a i që të votojë për Sali Berishën. Dhe dyta, janë pjesa fluide që ju i keni lëndër në hapur. Hajde për deshe, ik për deshe. Zaj burga. Hajde për deshe, ik për deshe. Ju këshu i keni partin. Ju keni lënë një derë nga mrapa shpis, i thoni, hajde një natën, ik një ditën. Një sekund, kush i ka pengurë? Po ja pra, ja, e këtë që të ka lidhe me këtë, puna është do t'i fëtosh ti, se ti uri këtë e më... E para punës një, edhe një... Po kush më përveç... Mua më fëtohan dhe shkova, një sekund. Shiko, përveç këthimit tënë, që sigurisht është këthim cilësor... Apo Bardhi... Që është këthim cilësor... Bardhi, po temi, ka dili... Po... Po shkujer e partijet, po shpim, këshiko të partijet. E ka të pa mund jetë fizikisht në kryesi. Oke, shumë mirë në regull, pa sigurisht jeni dy këthime cilësore, pa tjeder, po të dy ju, u jam shumë i sigur, bile jo thellë, po shumë sipër në sipërfaqe, e keni vëmendjen e shtuar ndaj çdo lloj veprimi që mund të bëjë Zoti Basha. Është kështu apo? Natyrisht, po tjetër. Bravo. Pra ideja është ajo që thot Progu, sepse nuk ka sinjale të qarta nga Partia Demokratike dhe nga Zoti Basha që po hapen dyert përkundrazi dhe mënyra se u kthej. Gjithë e dinim që Zoti Basha do kthej. Dhe një parë mënyrë nuk... Në fakt nuk ishte kush tjetër. Dhe nuk ishte pse mos kthej. Dhe nuk ishte kush të drejtonte tjetër këtë parti. Po, po, dakor. Po mënyra se si ajo kthye Zoti Kulluri, ishte pse duhet kthehesh natën, mes natës me sherrën ora 3 kërson deputetët, thirrë Bardhin, hajde këtu, shkeli syrin, 5-6 veta, kthehemi ne. Ideja është nëse do të kthehesh realisht. Dhe Zoti Basha është në moshën politike dhe biologjike që të rikthehet, nuk është Sali Berisha, ti duhet të kthehesh me, jo vetëm me një mendje tjetër, po edhe me një sjellje tjetër. Dhe kjo sjellje, ti jemi sinqert me ty, unë nuk e kam parë tek Zoti Basha. Ndoshta vjen nga kompleksiteti i situatës, nga kompleksiteti që ai ka për të shkuar. Akoma ligjore janë. Ka edhe komplekset e veta, ama duhet pranuar. Megjithatë, nuk vjen një, dakord me dakord, po ti kur je, ti kur futesh politikë, nuk kemi njëre kafsh politike. Në sensin, ju kuptoni që duhet. Kuptoj, atërë, pse fola, të shikëtu ka dy element. Ne kemi vetëm dy mundësi që të majhë në sërka. Nuk ka më burës e dhe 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 nuk do të thotë fare që tjetë turmë. Partia, prandaj, është parti, sepse është ndaluar nga turmat dhe ka nocionet e veta, ka ligjet e veta. Basha ka takuar dhe ka shumë njërë, të kështë sigur. Po, nuk mund të të lë njëri në gjithë botën, sa më demokratikë është bota, aqë më pak klan dhe klik është partia. Në konë që e ke klik dhe klan, nuk ke që kërkon, nuk ke që kërkon një partije. Nëse s'ka institucione partije, institucionet janë regulorja, norma, statuti, dera e mbyllur, selia. Partija Demokratike s'ka seli. Të gjitha, po, sigurisht. Të gjitha këto përbëjnë atë që e mbyllin si institucion, si një kuti që shtetje ka gati të funksionojnë mbi këtë kuti. Ju se keni kuti. Oke.